Pse s'bëhet diçka të madhe? Futemi 50 me 50. Mendoj edhe herë. Mos e kodorkove. Po kur ta gjesh me barra të zënjushën, atëherë flasim nëse këto për këto punë vinë. I kemi gjetur të gjithë. Mungon vetëm fytyra. Dhe shka puna jo? Ajo do kompaninë. Mos u shqetëso se mund t'i njihemi avash avash. Më mirë i ke shoqëruar se sa vetëm. Ti si gjeto mend që je, t'lutem, a mund të shkosh t'i japësh një gotë verë nga ana jote? Surprizë. Se nuk shkon t'i kërkosh një dorë lek këti. Të paktën për botoksin. Po jo se edhe Gentit këshu i thanë. Pa i zotin mos ma fut Gentin çdo lloj muhabeti. A i di për çfarë vjen natë? Që ti dash qita dhe nuk mbajta për vete asgjë. Kështë marrë shumë madhe për këtë terë. Shumë. Ka prapë. Faleminderit, e mirë. Që mi keni ngullë sytë shumë të treja. O, shpirti mami ti. O, zemra ime që merrë gjallë nga Afganistan, o shpirti mami ti. O, zotë, më thave zemrën o shpirt. Keqen mami jo ty. Edhe erën ta kisha harruar. Cilë mami pa kërë revanishme. Po lëre mu se unë gopa tash. Unë për ty e bërë ati tua lërë se unë gopa. Miri, ha shpirë mami, provoj. Ta provoj. U torturua në Irak më raftë të pika. Afganistan nëna, se s'ka qenë luft, lek ka marrë pa hënë. Si po të shkon shkolla ty? Po këto burra ato gjërat e tekstilit i di vetëm. Jo, diploma duhet. Se do na ndri diploma, mam, se shek. Shpirt, të pëlqeu? Shumë e mirë, mam. E pas për qarë, mam. Shumë e mirë. Unë tani po qohem se do iki takoj një dy shok. Ku? Kam një punë. Të keqë, mami. Shpirti mami ti nuk të gjithë akoma kocka. Ta zemra ime. Arri pak, të ke edhe pak. Po lëre, mami, ngjisim kockat rrugës. Ika. Si të gjë akoma mamit. Po kam bërë mentale ushtrin. Vetëm sa të mbëllë dy gjona dhe e lej. Një që të bësh? Po kam gjetë sa shok, ato më kanë gjetë i punë një si tip shoferi për i minister. Tip shoferi? Roja shofer. Po, a ja vlen? Po ja vlen, kryet sa njofja, bëjnë i lek. Ma me sokolin ti? Ato kuqin ma? Ato kuqin e kam bo shef komisariatin. Oh? Pse më shumë lekse misionet e? Normale që më shumë lekse misionet. Pastaj rregullojmë shtëpinë ose bëjmë tjetër, rregullojmë edhe dyqanin, lëmi makinë edhe çdo më shumë nga bëjat. Shiko, shoqyr që je mirë një herë. Po shoqyr.
O, zot sa i bukur që je, aman. Na lave, rrofsh. Këtë të tjerë që mund t'i përshtatë. Unë gatrova rrugës. A humbet gjithë ajo që e sipër? Nejse. Si duket kjo? Kjo është një plagë, është si parket, me gjitha është dhe më praktike. E bukur, a? Ti e di. Në fakt, unë doja të shinim edhe koltukun për të recepcioni. Është një blu që kam parë me Francë. Po, ka dhe tjera. Ti shojmë. Pëlqet ty, s'është problem, për mua është okej. Aha. Vetëm një minutë. A mund ta di pse në sikleti? Në sikleton, s'ka më gjë. Shiko, nuk ka rëndësi se kush hedh lekë dhe për çfarë. Kam nevojë për mendimin tënd, jena bashkë këtë punë. Fiksoje. Rregull. Kam qartë, Franz. Okej. Kam sjellë dhe surprizë. Sara! Hajde se doja dalim. Bogo. Si. Mirë. Qa ishte ky sekret? Ideja e Francit. Që tesës jo desh pa kohë derisa ta vendoste. Dje më në fund në shkruam kontratën dhe tani jemi gati të nezi motorët. Po presim dhe Sarën. Tesa më tha si e talent. Super ide, ha? Vetëm se Sarë ja bëju një zyrë që ta kemi tonë në Sarë që duhet ta bezdis. Krejt mirë. Shkojmë shojmë si për mobilit? Muj, që ke bërë këti ti? Se ka pak shumë ndonjëherë. Vete ka me qef. Para se të më gjykosh, Nuk po të gjykoj. e një mirë të shikim. E kam menduar gjatë dhe e kam debatuar me vetën time. Tani jam okej. Çdo gjë është me kontratë. Nëse nuk më pëlqen ndonjë gjë, thjesht marr gjërat e mia dhe iki. Okej. Është biznes, Sara, biznes dhe kam qef që ti jesh dhe ti pjesë. Ja sa të më ndërtoj bojke një zyrën. Fal, ti çka ke kështu? Na ka ftuar familja për darkë. Po super, çfarë do veshësh? Antikorp, Tesa, që të rezistoj skanerit. Ami si bën të ti kështu, gjithë prindit skanojnë fillim, çfarë problemi ka? Po ato nuk duan të më takojnë si gjithë prindrit, për para jam nuse denja apo jo. Linda rri gjithë paraditen me Kristelën, mendon se më do mua. Ajo po pret që gjej të keqen e duhur, që të thot birit që nuk bëj për të. Të vret Zoti të quash ty të keqe. Pa ma jam gënjeshtare. Çfarë nuk kam rregulluar unë deri tani? Ha? Ti vetëm rrije qetë, i vetja si e një yll. E di çfarë problemi kam unë me këtë si përmarrjen tënde të re? Që duke ndinto me Francin, ti rri afër epiqendrës së tërmetit. Edhe ti prandaj e bën. Nuk ka lidhje fare. A pse ti do punoj me Francin nëse Albani nuk do bënte atë që bëri, ha? A do vini zemra? Tu e gjeti ju që të shmalleni. Erdhëm. Të puth pak, sorry kështu më erdhe. Nuk ka lidhje fare me Albanin. Unë dua të bëj atë që di më mirë, se mos e shfrytëzoj kur më erdhi rasti. Kurse ti jemi njeriu që të do dhe e do. Vetëm ke thënë që ne nuk kemi asgjë para këtyre nëse vjen momenti për shpëtuar bytën e tyre. Ta kam thënë kur ishim me vërtet. Shikoje pak. Ti vërtet beson që ky njeri që ka rënë kokë këmbë me ty do të hidhte poshtë. Ti duhet ta largosh Albanin sa më parë nga ajo shtëpi. Unë nuk shkoj tek darka dhe të rrigoj kyçu. Nuk e bëj dot. Më mirë mbas bojkeni, po të paktën fleqjet në patos. Edhe këtë merr si ultimatum. Po ku je o dashuri? Kam lajme të mira. Si e? Mirë, si e ti? Mirë. Mos më thuaj. Po si nuk hoqe dorë kur nga bloqet. Qënë 8 vjeçare njësoj. Na i ti merrem, por te kjo ka më shumë besim. Atëherë. Kjo që ka mbaruar studimet në Columbia University e ka komplet tezën e masterit të vjetur. Ja ka vjetur një studenti nigeri. Ti mund të shkruash në universiteti që plagjarizmi është mashtrim.
Po, edhe ata ja ishin direkt diplomën. Jona Mihali, për këtë nuk gjeta asgjë tjetër përveç se një bisede erotike me një ish drejtor banke në WhatsApp. A e kemi ne këtë WhatsApp? Po, e ka nxjerr gruaja e tij. Do të merohet Linda. Migena? Kjo më duket mirë. I ka çdo gjë korrekte. Është studente ekselente, ka referenca shumë të mira, është e martuar, i shoqi ka një kompani telekomunikacioni të vetën. Ka 2 fëmijë dhe 1 rrugës. Nuk më duket asgjë për të shqetësuar. Është shtatzan të tretin? Po. Pse thoshte në asnjë vend këtë? Po, s'ka çfarë thot. Gratë edhe ngelin shtatza. Po, por jo gratë që do marrin frenat e një departamenti të sapo krijuar. Kjo do lejë lindje para akoma. Po, ke drejt. Po Luise? Ky nuk ngel me barë. Për shaka, është ekselent. Është diplomuar për ligj korporatash në La Sapienza. Master biznesin në Bocconi, di 4 gjuhë huaja. Po të i lërë të gjitha për punuar këtu? Pa një Italia është me paterica. Nuk e ke parti sa italian vinë këtu të ne. Se di, do një gjë të çuditshme në familje, lidhje politike, do një kushërim në burg. Pash disa foto me maman, Valentina. Jati nuk ekziston të fare. Më duhet më shumë detaje, Indri. Linda tani vetëm mua më beson. Do shohim, por vetëm se kishte shumë punë. Pastaj kishte udhëtime në Madrid, në Amsterdam, në koncertet e Lady Gagës, të Beyoncés. Lady Gaga? Po. Mirë të shoh pak fotot? Mua më duken mirë. Gjysma të mbarojmë komplet, mirë? Shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit ti. Të falem i bëjedës. Mirupafshim. Mirupafshim. Ky e bën prej meje me siguri. Të me thënë kjo është shumë gocë e mirë, po nuk e kuptoj se çfarë i thotë Rui Franci të hedhi lek për këtë. Ku merr vesh kjo nga biznesi? Njerëzit mësojnë. Po njerëzit mësojnë, po. Mirë, tani ty çfarë të bezdis? Fakti që ata e bëjnë bashkë. Nuk mendoj se këta e bëjnë. Nëse nuk e kanë bërë ende, atëherë do ta bëjnë, është çështje kohe. Vetëm se këtë nuk e di njëri. Jo se ti njeh njëri, po kjo goca do një tjetër edhe ai është se dia duhet ta them. Është i martuar. Është gay. Është prift part-time. Jo, asnjë nga këto. Thjesht është pak çështje delikate sepse ka të bëjë me kompaninë që ka aplikuar ti për punë. Ai punon aty. Okej, dhe çfarë problemi ka këtu? Po ka problem sepse ai është shoferi i Lindës. Edhe këtë se di njëri, kështu nëse del, vetëm ti mund ta kesh thënë. Plus ai më duket se shkon me atë shoqen time që takojmë sot për darkë. Si kishte emrin Kristin? Kristela. Kristela. Okej, tani po mendon kush e di çfarë shoqësh pas kam. Ej, zemër, shko. Jeta personale të tjerëve nuk më intereson fare. Okej. Hajde këtu.
Gjë. Arsyeja pse unë dua të takoj miqtë e tu është sepse unë dua të jem pjesë e jetës tënde. Okej. Ti si e i vërtet. Pastaj ka radhën babait që me shumë mundësi më urren. Nuk mendoj se të uren, se ka qenë shumë i qetë. Tesa, hajde pak poshtë. Po, fle. Hajde, mi se fle për jakë qohë, opa. Hajde, shpejt. Shiko, kjo nuk është makinë e re, po avash dhe blindi makinë 3. Po ty të pëlqen, apo jo? Pëlqen shumë. Edhe me që ty të pëlqen, kjo është e jotja se unë ka makinë e shefit. Dalësh ti. Jepi. Hyp ta bëmi xhiro. Sa bën të kjo? Po çën cika. Po lekët? Po bëra një punë për shefi. Jo, të dha ministri kesh ty? Më keni qa po bën për shtetin që po t'jep kesh? Unë ndjek njerëz këqinj jotes. Mos e kam seriozisht. Shiko, seriozisht. Unë hyj aty ku policia nuk hyn dot, e kupton? Se mos bëj ndonjë gjë më. Po ç'a meraku ke, po jepi se na le këtu. Do të shmelet mami. T'ja ngrej për nuk i kësaj? Plase fare. Që? Rikate. Nuk ka kufi, kur jam me gocat e kur jam me natë. Nuk ka kufi, kur jam me gocat e kur jam me natë. Ha, ku je? Po këtu jam o burr. Po, këtu ku më the. Përballë kam liçenin edhe shtegun e dhive. Po, më burr, po. Po, hajde pra se vdiqa. Hejo, si e? Që të fillosh edhe ti vrap. Kam rënë 4 kile. Breke barkun. E le barin ti? Po, kam një javë që spi. Para ditë e vrap, pas ditë e shtanga, 3 litra ujë. Pas kërë dashurim duket. Le të themi që më heci balloja me maska. Hajde, qohë se mbjen rajt e zemrës. Ullu. Ullu se do të mbaj unë në formë tash me Se? tem. Okej, më duhet që ta anullosh një darë. Sara dhe Bojkini do takojnë Petritin dhe Linden. Po, se i kisha thënë Linda mamit, po. Shumë mirë, po nuk më intereson fare Darka sepse Sara do të flasë. Tesa, Sara do gjithmonë që të flasë. Joan, ki e parasysh që këtu e ha dhe ti. Sepse do të thotë, kush naftoj, ku naftoj dhe si naftoj. I varianti. Po, se ndihet gënjeshtare, dhe prishë çdo gjë. Pastaj, eksit Sara. Enter Kristela. Bravo. Po mirë që do të bëj unë? Do të flasësh me Bojkinin dhe ta bindësh, që është shumë herë dhe me rrezik, sepse ata nuk e duan Sarën. Dhe nga e di unë këtë? Sepse ti do flasësh me ata që nuk e duan. Dhe ti mendon se Linda do më thotë mua do ftoj Sarën, se urrej. Tesa. Joan, a do ta mbash gjatë këtë dashnore që ke? Okej, mëso ta ndjekësh me këtë shqisën këtu. Hape temën, shife nga shkon Linda, ndiqe nga pas edhe bëje që të flasë. Okej, pastaj hap telefonin edhe pres rekord.
Okej, ik tani se, po shuan fare rajet e zemrës. Ika. Ciao. Më sa ba ashtu, ej. Nuk është bakti, hajtë largo një. Hajde. Hej. Gjo këto, hej. Hajde, zemë, hajde. Si fëmijët e veti ma Paulini kuajt. As mjeku nuk i shëron dot si ej. Edhe s'le njëri që t'ja preki me dorë. Po e sof. Ti je gati për të shtunën? Jam. 30 minuta koke. E di. Me nusën e Petritit i mbyllë muhabetet. Se ka nuse akoma. A si ke mbyllur, do më thënë. Sa do më kushtoj kjo që do bëj? Mendova se po thoja se do t'ullet borxhi. Po besoj do të kushtoj o gjysmën, ose jetën. Mendoja se po të pëlqente këtu. Se kam për këtu, jo. Po kam si siklet më punu me ata. Ose të ka filluar frika. Se se mban dot. E mbaj pa merak. Ushtar jam dhe unë. Si puna jote. Albana, ke hybë në gali. Po, në fshat, kur isha i vogël. Hajde këto njerë. Hajde, mereket. Hajde. Okej. Vedem këtu rotull, a? Hajde, no? Hajde. Mere pak makinën. Ta njerë dhe ti? Jo, zbrita për ty. Dua them që ky është. Qa është? Jo, ky është. Po nëse të pëlqen ty, do jetë. Mos më shifashtu se unë as nuk e njoh. Thjesht nuk dua që ndikosh nga Franci apo dikush tjetër për gjykimin tënd. Mjafton ta pëlqesh ti edhe është okay. Futemi. Këtu jemi, po se di se ku shkoj. Më në fund, Luis. Kristela. Shkova që të zgjidhja verë në kuqe vetë. Luisi ka certifikat sommelieri. Nivelli silver, një sommelieri jo ndonjë gjë kush e di se çfarë. Qesi më ka folur shumë për ty, po unë tani që po të shikoj më duket se ne jemi parë më përpara. Po, te kompania. Të mbaj mend sepse kishe një këmish ndryshe. Ja që kësi e ka dhe këtë. Ti i bën me parasi, apo jo? Sartoria Luigi quhet, është një 200 vjet, Milano. I kam patur klient tek një zyrë ligjore ku punoja edhe i marrë me një të tretë në çmimit. Po, pse u ktheve? Po mendova, thash, më mirë të viti jem i pari një fshati në zhvillim, se sa një nga 1 milion peshq në një Milano në krizë. Kur e vepër. Po jo, faleminderit. Pse ku mendoje ti që përfundonin plerat tek fshesa me korrent?
Se e ka menduar ndonjëherë, po gjithsesi, Luisi më bën të ndihem shumë e paftë kur vjen punat e punë të shtëpisë. Mos u shqetëso. Nuk të është dashur ndonjëherë që ti mësosh. Kurse unë nga ana tjetër, duhet i bëja që të gjitha vetë, sepse mamaja ime ishte zënë gjithmonë. Më falni një sekundë. Ky është gay. E njoh një gay kur shoh një gay. Nuk është gay, biles është më pak gay se çdo kush që kam njohur. Ky është gay që ja ka vënë vetë synim që të lidhet me ty, për arsye që ai i di. Ty të duket normale që erdhi vetëm festë dhe t'u qep ty? Nuk mu qep. Ja kërkova unë. Edhe jeni bashk, pikërisht tani që ka aplikuar te kompania. Pse që bën këtu vetëm njëri pa njëri? Ke parë ndonjëherë shqiptar pa fis? I ka emigrant. Okej. Është gay. Shikon, nëse ti ke si synim sot që të ma nxish, po më vazhdosh. E kam kontrolluar, Jess. Linda më tha që t'i shoh të gjithë ata që kanë aplikuar. Pash një Instagram, e pse kur e pash live në goditi. Pushime me çuna në Mykonos. Koncert me çunat tek Lady Gaga. Kush çun normal kërkon ta shoh me qef Lady Gaga. Çun tamam. Po se di se un kam njohur vetëm çuna që janë harbut, të dhunshëm, kurvar. Edhe çun tamam duket ky, i cili po të respekton ty, edhe shoqen tënde që s'është ndjer në njëre kështu. Kishte foto në barin më gay të Çuekës. Lagja më gay e Madridit. Edhe qa? Ai është rritur jashtë, nuk është si puna jonë që kemi komplekse se ku do hymë. Okej. Vetëm mos hajde të më thuash pasaj që kishe drejt, Kristela. Ju kërkoj ndjes, por më duhet ta merja këtë telefonat se ishte një miku im nga Milano. You got no one. Do you think you can go up from me? Brave of you. Brave to think you'll finally be free. Unë mendoj se rroba qepsit janë më mirë të pjesa poshtë. Si të pjesa poshtë në Bodrum? Po ta shikosh, ka më shumë hapësirë. Më fal, si do motivojnë për qepur? Në Bodrum pa dritare? Ha më qa ka, ata punë do bëjnë. Okej, Mari. Jo Bodrum. A doni nga një gotë alkohol? Kemi gjithë ditën me punë. Franc, Më thuj. a të lëvizun? Po si? Se mendoj se shkoj pak vonë. Natën e mirë. Natën. Natën, je shumë i mirë. A ta shohim pak brandimin bashk? Po, vetëm sa që një mesazh. Okej. Kjo këtu më duket më unisex, ha? Cila? Kjo këtu. Po, ajo më pëlqeva dhe mu. Nuk është as e komplikuar. Shumë e bukur. Ej, Më thuj. nuk besoa që po e bëjmë. Po e bëjmë. E lexove planin e biznesit. Ne do bëjmë namin. Bëjmë edhe një hapje spektakolare. Kështu me ceremoni? Normale. Go big or go home. Milen mu vanitetet. Më falë, fort zakoni. A të ka thënë gjë Kristela për postimin tonë? Jo, s'më tha gjë. Pash një story saj. Po anin dark Gjesi bashkë me Pepinon. Mendon se ka problem? Nuk e di, po e pati, s'më prish pun heq, s'më interesan. Pse se pyet njërë?
Vitesh? Ndoshta është e mërzitur dhe të bën kashillik. Si do ndihesh e ti dilte Gjesi Bojkeni dhe ai tipin në një foto? Të është bëjnë ty i pyetje. Pse ban ti si kur ta ndjen për Kristelën? Nuk ma ndjen. Ma ndjen më shumë për bashkëpunimin tonë. Dua të heq merakun dhe ta nisim pa ngërçe. Shisit kam zbukuru. Nuk më ke zbukuruar, Franz. Thjesht kanë ndryshuar mendimet për mua. S'ka njëri në shtëpi? Eva doli. Martin është duke fjetur, kurse Eduardi s'ka ardhur fare. Po i ke dhe ti, Vera. A ke lek për taksi? Mi dha Eva. Po i lan këto? Jo. U fiksua jo të mbas fustanit të kuq Valentinës, që kush e disa ko kishte pa e veshur, edhe ma hodhi gjithë dollapin tokë. Ja edhe kjo javë, edhe pastaj do kem vetëm kujtimet. E vendose do me thëmë? Po, Martin do të niset për Gjirokastër. Mua të vi 2 herë në javë nuk më del. Inesi është në shkollë, me çfarë do rrojmë ne? Nga ana tjetër dhe ju s'keni faj se lura mortaja? Ja se do të marrun, sa të rregulloj pak punët e mia. S'ta kam frikën ty, e di që ja del. Edhe kryeministre po deshe të bëhesh ti. Hej, e morë vesh ti për lajmin e madh? Që po ndihmon të varfrit. E dija. Ideja jote apo asaj? Jo, fakta ja nuk donë të fare. Mraft pika. Eskort me dilema ekzistenciale. Ja. Ajo nuk është eskort. Po ti ishte, do kisha kry punë me kohë beso. Më keq. është eskort që do me ngec. Ti di që s'erdhi kot aty ajo, edhe për dikë punon. Ja, e mora vesh të histori. Ishte faja e ti koqës, Johani. E diti që ai kishte dash me kap tesën me zorë mbyll? Sot qa debili që është. Po nese, usra unë në me Bojkenin. Jeni bërë 4 që tani? Jo, nuk jam të e gjujtë tesën. Po qa mendon ti se do gjej më mirë se ty ajo? Kush e di, dashurisa e fundit është një gomistja se la Marine që ka për makinë. E dija që do mbëje mut. Por ta dish që vendin të në zemrën time se ze askush. Kurse tëndin, do ta dish kush e ka zënë tek Jessica? Jo, as nuk më intereson. Ika tash se kam i super problem për me zgjidhë. Ciao.
përmendet ma ty 20 vjeç. Së mos i ke hedhur herën times. Pra më kishte dalë se fantazim me më hangër shpirti. Ti je sigur që po. Va. Do me thënë? 10 vjetë nuk e mërzitur me mua. Mos t'kisha pas, isha mërzit ma shumë. Jo, se unë jam bërë buf. Tani që mbaroj dhe me Eduarte, nuk di fare çfarë të bëjnë atë shtëpi. Ki edhe pak të rënë. Marti u bë 8 vjeç. Unë po bëj 40, kur do rrim bashkë? Kur të më merret fryma e avionëve? Shtu si e tillë dhe gjarda e ta kam pritur. Mos bëj shaka. Hej, unë njohësh. Ki edhe pak të rënë. Okay? Të thash, mjaftuan vetëm 3 takime. Kristaq, si je? Po mirë jashtu, me këto problemet tona. Jo, të kam thënë që shtëpia më pëlqen dhe do ta marr. Okej. Në rregull, edhe unë kam nevojë për një darkë këto kohë. Flasim atëherë. Lidhemi. Çfarë ke? Vetë më pëlqej që ta takoj. Një darkë, pak verë, edhe i spërtendët. Ke ba shumë për muke. Më vjen keq se po të lodh shumë kjo akmarë. Tërkohë më ta kishe kaluar në gjithë këto kohë të bëj. Ku do të njoj ai? Ma mirë me pas babën një herë për gjithmonë, se mi jemi dalë prapë. Të kam jetë. Duhet me ikë se e kam marrë pak atë banin. Të lutem më ndaj lajë për Stelës. Hapa të nënës për një. Mos bëj shaka. Ti ke qenë gjithmonë ambicia ime. Ajo nuk është unë. Të lutem. Kam frikë. Kam shumë frikë se do më rrej për gjithë jetë. Hej, soti që në gjonat në vend vetë, kur buan me jeme ti. Okej. Tani u zjove zemra? Jo, isha në dush. Si, ke parë WhatsApp-et e mia? Jo, pse çfarë than? Jo, ashtu kot. Të prita mbrëm. Më zuri gjumi herët. Me qëra fjalla, se çfarë disa story më duket në 2 të natës me makina, diçka e tillë. Më doli gjumi prap. Plus që ajo video ishte vjetër. Okej. Shka? Do takojmë sot? Po... flasim? Më poq pak. Të poq. Ciao. Si jeni? Okej, se i marru. Okej, të lutem më merr edhe ca vitamina, se më kam mbaruar. Okej. Hej. Zemër, çfarë surprize. Si jeti? Mirë, hiq mra rruga këtej. Në fakt nuk mra rruga, se s'ka si të bjeri. Nejse, qa bëhet? Mirë. Darlin, takohet? Jo. Ty e ke. Shkam. Jo, më fal, ka takime ca izraelit. Do? Me thënë drejtën jam në dietë. Duket në fakt. Kemi në një gjithë nga ty. Ka, po jo që interesante sa të bojkenit. E njëti atë? Ka ardhur ambasadorja. Gjithë e lartë. Okej. Zemër më falësh.
Ka ardhur ambasadori amerikane dhe do të takoj gratë në Pises. Okej, pa problem. Kishe gjeti? Me thënë të drejtën kisha. Okej, atëherë prit. Takim se të arsh. Në rregull. Ku I gje këto vene? Bibliotek quhet. Vende ku mbajnë libra që lexojnë njerëzit. Pas kur se përdor përveç meja. Mbrëm kisha një dëshirë të flinim bashkë. Ti po me eviton mua? Më duhet me ikë. Bëj një pyetje. Po mirë. Rrim. Si jam? Si kalove? Punë të marë. Mirë, mirë. Zbësh do t'i pasur pos dita. Ti ke ndonjë tjetër? Do me thënë, përveç ati Kajlet. Pse po pyet sikur jemi në lidhje? S'kam. Edhe seriozisht duhet me ikë se duhet me I marrë I punë lindës. S'do atëherë. Qa do t'i nga unë? Qa do? Do t'lidhesh me I shofer? Lidhje? Dua vetëm të të takoj her pas here. Nuk du me unë punën. Kuptoj. E ti di që nesër ka dark Linda me Bojkenin dhe me ato të vetën. Ti ku ftyra? Që punë ke ti me mu? Okej, po të lutem ndihmove diçka. Nuk ka lidhje me Bojkenin. Ka lidhje me një djalë që po aplikon për punën që dua unë. Edhe më duket pak I dyshimt. Të lutem? Vetëm 2 minuta. Kafe. Mama. Oh, Klod, qa bojt? Si e? Për ty dola plak. Ke I qika shtu? Qa? Ama? A, jo, jam e djetë. Preke barkun. Wow, që të bo? Pa erdhe këty se thash mos kisha mall më të mirë. Pak paske. Kam një prezantim me ca izraelit në orën 4. Thash qetësohesh pak, po ti sa ke që ke lënë? O, një javë? Një javë. Në fakt edhe unë kam një takim pak me siklet sot. Hajde, burë, se kjo s'quhet. Shi sa është, burë. Shife sa është. E disa mire ka majtë, burë. Pa le qa ke mbajt, filloj javën nesër. Ha? Hajde. Ikem të biblioteka sa aty nuk shkoj njëri. Okej. Hajde. E bëndat? Me lek, që mos duket sikur po të bezis. E boj, po the që ke nevoj për mu. Kam nevoj për ty. Jo, thuj tamam. Elvis? Elvis, kam nevoj për ty.
Okej. Ika. Atje nuk ka kamera, a? Jo, vetëm korridorët kanë kamerën. Okej, hajde. Shoferi Lindës me ata që ka pas bojkën e. Qa ka? Si qa ka? Shofer në bibliotek. S'kishte as libër në dorë. Qa Karin do bënte tjetër me një super pjeshk? Avash o burra, avash, se do fol me mu. Ja me na fal. Ej. Nuk i them njeriu, ma nuk i them njeriu. Nuk i them njeriu, mos më shif ashtu, abur. Okej. I do këto? Ja, do marrë ca më cilësore. Merë atë makinën, se e ke marrë dorën. Vetëm një rregullim të vogël do. Jo, të makinën mbaje ti. Mbaje ti se do marrë i Francica të reja. Me parat i babait. E urrej kur më fletë kështu me gjysmë zëri. E urrej. Aman që ke këta. Po të humbi zgjedhjet ai, ë? Bëhet edhe një hetim për korrupsion. Po e di ti se si është futun loja me çfarë parash, ha? Nuk më intereson fare. Si s'intereson? Ato janë para pazaresh. Akoma nuk janë të atyre që vran vllajin tim? Merr dhe një mundësi dhe e kapa. Se me borxhet e Elonës, me borxhet e Ivës, Norës, edhe kësaj debiles gati 300, na ka gati 2 milion lek borxh, edhe ti thua nuk ka problem, kur ti kesh. Janë qerash, benzime, ilaçet e tua, gjyshes, janë tregoj për të ngrënë. Imagjinon dot ne nuk blejmë dot një kornisa glam për perden. Edhe mos më shif ashtu. Po mirë, më mirë. Ti mund të fillosh punë në një kompani tjetër më të Më qa? Më të ndershme. Ja u diti njerëzve si bën lekët? Ati a di gjithë Shqipëria. Ati dhe ati ministrit që morin qaftë të vlla. Vllajin tim e morin qaftë varfëria, mam. Edhe baba im që vari vetën nga budalla lëku. Jo, baba jyt ishte me depresion. Baba ishte idiot. La lekët në piramida. La shpinë. Besoj. Besoj si që besuar gjithë shqiptarët. Ato piramida ja futën gjithë shqiptarëve. Qa besoj? Besoj që pa punuar bëhen gjërat. Të mos e varte veten. Ti dilte zot familjes vet. Jo të t'linte ty me 200.000 lek rrok, të rrisi 2 fëmijë të vegjël. Më thuaj, mam, qa të bërin dëshmëria ty? Qa na bërin dëshmëria neve? Fjetë ndonjëherë e qetë. Alo, më thuaj. E gjeta. Qa? Qa do i them Lindës pra, është perfekte. Ti akoma s'ke folur? Jo, se ishte në një takim, tani më t'gjë këtu. Kristela shkon me shoferin e Lindës. Ku e more vesh? I pash tek një dhomë ku nuk shkon njëri. Tani më t'gjë. Linda po pi kafe, besoj më rëm për një gjysmë ore. Me të mbaruar do i them, në rregull? Alo? Alo? Më fal. Më fal. Qa do bësh edhe njëre? Okej, po të thoja që është perfekte, e shkatrojmë komplet. Po. Më dëgjoj një sekond, të lutem mos i thuaj asgjë. Më fal, për qa po e mbron Kristelën kësaj radhe, mund ta di? Të lutem, Joan. E kupton që e shkatrojmë komplet, madje po të duash unë tregoj dhe kamerat e korridorit. Ha? Si thua? Joan? Ika se Xhaxhi Petriti, ika. Të dua shumë. Ata sy, blu, më mashtruan dhe i thash të du. Qa po ndodh aty? Genti është Shaini. Genti!
më mrekë. Që do këtu? Sa po kthesha në shtëpi, çfarë po ndodh? Asgjë ik shtëpi. Kush janë këta? Po testa ik se do s'jarë këtu. O qijaro, të më kësjellve këta këtu tash ik. Pash që po rrithin një person të futar më mbrapa. Armapurës është ajo. Po testa lëre tani po të. Gjeti mjep tash. Po testa ik shtëpi po të. Iku ora, erdi dreka. O Besa, hajde meri pak këto. Hejo. Hejo. Po hamu zemër, qa keti? Teta Linda, nuk e di, jam shokuar. Goce, ku po shkon? Ndan, Goce, ku po shkon? Ku shkon, Goce? Joan! Joan! Po kërkoj Joan qa ushin. Joan është i gos. Lëre s'është me mua. Qa bën këtu ti? E thigje lindës? Jo, se sa hyra. Okej, lutem mos i thuaj asgjë. Lutem. Pse? Mos i prishni punë atij çuni që po mbajt me këtë punë. Kujt mi shoferit? Ma fal, e kupton se çfarë po bën Kristeli apo jo? Do të marri Bojkenin. Po e ndan nga shoqja jote dhe njëkohësisht po shkon me shoferin e Lindës, po e sjell rrotull gjithë, ej. Vare asaj. Ato ty, të gjithë ju nuk po mendoni që po hipni një person në rrugë. Po qa, e njeh të djalin ti apo si? Okej, Johan. Vllai im nisi punë për një ministër të brendshëm. Pastaj ai e futi kështu si të infiltruar për zbuluar çmunet e një bande. Vllai im filloi duke u ndier keq sepse nuk donte ta dekonspironte këtë grupin. Më pas kur ata e zbuluan e vran. Më vjen shumë keq. Edhe mua. Edhe më vortar se nuk pash as trupin, as kufomën, sepse u dol gjithë makina, i vun flakën makinës. Edhe... Shikoje. Vetëm kjo i ka ngelur. Edhe më vortar se nuk shkonim dot as në polici, sepse gjithë policinë ishte ky ministër Fler. Mirë. Ky çunin ç'a lidhen ka këtë mes unë, këtë s'po kuptoj. Sepse në gjithë të histori, ai do ngelet viktima e vetme. Gjithë ju do shpëtoni kokat, do shkonin në Maldives, Miami, a ku di unë, nuk e di jo, thjesht nuk e di. Ti solla këto. Ajo pallë të thash pak delikate dhe mbarojnë nesër. I ka zënë frika dhe se më shkatrua një Max Mara Kashmir. S'po një luft në fukaraj. Kjo lutem.
Ore, pe gjatë Joanin ti ku i kuaj? Erdha Linda. Po mirë, që i them kësaj tani unë? Më lërë ti flason? Okej. Teta Linda, kjo është një shoqja ime Tesa. Zohem, si jeni ju? Mirë, faleminderit. Unë jam shoqja e Sarës. Shoqja e ngushtë, në fakt. Po. Ishim të bojken atë natë. Më falni që hyra kështu, po përfitova nga Johani. Unë dhe Franci po hapim një biznes dhe Sara është pjesë. Biznes? Po, një atelje. Me premisa për të shitur në botë. Unë qep. Dhe duke vlerësuar shijen tuaj dhe menaxhimin që keni bërë qendrës tregtare, do kishim shumë dëshirë t'i ftonim për një darkë. I faleminderit, por unë kam një darkë private. Me djalin edhe me të vajzën. E di shumë mirë, por me që gjërat nuk janë aq serioze, ndoshta kështu informale gjithë bashkë do ngjanë më lezetshëm. Okej, ta mendoj. Do jem edhe unë aty. Por Petriti nuk besoj se do ketë interes për këto bisedet e ateljeve. Jo, jam dakord. Por do ishim shumë të nderuar të ishit ju. Kemi shumë dëshirë të dëgjoni projektin tonë. Në fakt, Linda, edhe unë këtë doja të thoja, se kështu si dark private me Xhaxhin, sikur nuk shkon, dua të them ata se do fejohen. Po pra, dhe këto takime kështu për moshën tonë ngjajnë si propozime martese. E di që ke një lloj të drejtë? Okej. Shumë faleminderit dhe më falni për shqetësimin. Johan, kishe gjë tjetër? Jo, asgjë. Faleminderit. Hajde. Më pafshim. Alo, Franci, dëgjo, nesër kemi darkë, unë, ti, Sara, Bojkeni dhe Linda. Po, Linda e Petritit. Për zotin nuk tallem. Hajde që flasëm më vonë. Urime për biznesin. Paktën si më ke bërë blok. Qënë më falë, më në bë një pytje? Po, Ky vend i këtu qa është? më dukesh ti për këtu, motra. Po mi dhe ato vasët edhe të fusë.
Erdhi ditë e gjykimit. Kam prap nevojë për ty. Pastaj post na do Amerika. Na do Evropa. Kush jam unë në trurin tënd kur ne të dy bëjmë seks? Romeo, Brian. Po ta them që tani, nëse Sara ikën do iki dhëmë natë. Kush je ti? Po ti atëherë çfarë bëj këtë dhomën Petritit, ë? Kur gjeta unë po shkërbatit, kujtohet? Përshka hen Petritin në biznes nëshe, me një njerit në toks, s'kën threta e mu. Guxova afro këtu po të të vras me duart e mia. Dakor. Paktën unë stentoj me i kap me zorë mbyllë si çdo me kap ti këtë. Fran! Do të qëtë! Kompliment për mua ishte ky. Po unë nuk magjistroj dot më. Unë zëri se të ta. Bëje provë, ha, çfarë do bësh? Do më qellosh, ke më fuqi ta bësh.